Kryeministri Zoran Zaev shprehet me optimizëm dhe pozitiv se kurdoherë më parë sa i përket zgjidhjes së çështjes së emrit. Ndryshe nga ministri i jashtëm Nikola Dimitrov, i cili kushteu entuziazmin pas raundit të fundit të bisedimeve në Vjenë. Zaev beson se progresi arritur tani mund të rrumbullakohet me zgjidhje përfundimtare. Kam një uri për të gjitha detajet dhe më vjen mirë që mund të konfirmoj se kemi hap pozitiv në bisedime. Gjithsesi, është vetëm një hap. Kushtëzimi në bisedime mbetet derisa të arrihet marrëveshje dhe për çështjet të cilat tani përbëjnë një hap, pra kur do të zgjidhet çështja tërësisht. Një gjë e tillë jep mundësi që të dy ministrat në mënyrë të hapur dhe miqësore të bisedojnë për çdo segment të çështjeve të ndjeshme, në mënyrë që problemi i emrit të zgjidhet përfundimisht. Nëse më pyesni, nëse jam më shumë apo më pak optimist dhe pozitiv, unë jam më pozitiv dhe më optimist pas këtij takimi, deklaroi kryeministri Zoran Zaev. Pavarësisht se ishte paralajmëruar takim liderësh, ministri i jashtëm Nikola Dimitrov për jetën e bisedimeve i njoftoi liderët dhe krerët shtetëror në takime të ndara. Takimi liderëve, siç njoftoi Zaev, pritet të mbahet pas festës së Pashkëve me kërkesë të opozitës. Megjithatë, nga VMRO-DPMNE-ja hodhën poshtë mundësitë për çfarëdo lloj takimi. VMRO-DPMNE-ja njofton opinionin se nuk do të ketë takim të liderëve apo çfarëdo takimi tjetër lidhur me bisedimet për çështjen që Republika e Greqisë ka me emrin ton kushtetues, thonë nga VMRO-DPMNE-ja. Sikurse Dimitrov edhe kryediplomati grek Nikos Kotsias ka zhvilluar takime të ndara me liderët politik në Greqi. Kotsias sot ka takuar sekretarin e përgjithshëm të Partisë Komuniste, ndërkaq takime do zhvilloj edhe me liderët e partive të tjera përveç kreu të Partisë Demokraci e Re, i cili ka refuzuar takimin. Pas raundit të fundit të bisedimeve në Vjenë me ndërmjetësin Matthew Nimitz, Dimitrov dhe Kotsias pritet të takohen sërish pas festës së Pashkëve, në të cilin, siç paralajmëroi, kryediplomati grek mund të hidhet hapi i madh drejt të zgjidhjes.